Kështu që pse jo? Sepse është çik rumor. Edhe ti bën. Meqense jemi të gjithë bashkë. Super kontribut për ti. Bas kësaj, se s'do mblidhemi prapë dhe herë. Okej. Po më thoni, që thoni se do të lexoj teksa më kemi gjysore. Dhe po mos dua ta lexoj, do lexoj. Çfarë se tani? Meriton, meriton. Kemi pritur banor, kemi pritur 48 orë kohë. Keni pritur 48 orë kohë për të njihni njëri tjetrin. Është momenti që të thoni dy emra dhe dy arsye në sytë të gjithëve. Kush është më simpatiku, më i miri dhe që i fillon emri me R? Kjo nuk është ndihmë, shkon edhe në klapa. Kjo nuk është ndihmë, por thjesht po ju asigjeroj. Okej, edhe një herë, edhe një herë. Edhe një herë. Keni pritur banor. Një sekond. Keni patur Keni patur 48 orë kohë të njihni njëri tjetrin. Ju lutem, njihuni dhe në banjë. Është momenti që në shtëpinë e Big Brother të zgjidhet lideri i parë i shtëpisë, i cili ka pushtet për një javë. Vllai i madh ju kujton se lideri është përgjegjës për ndarjen e punëve të shtëpisë, për buxhetin dhe ndarjen e cigareve sipas gjykimit të tij të lirë, për aktivitetin argëtues në shtëpi, për menaxhimin e situatave problematike nëse shikon që ka nevojë për ndërhyrje. Me radhë do të shkoni në dhomën e rrëfimit dhe do të jepni votën tuaj. Në fund të votimit vllai i madh do t'ju informojë se cili prej jush është përzgjedhur si lideri i kësaj shtëpie. Se jeni më të mirët në klapa R. Se di për çka? Se ne të gjithë rrim me ty të ndihmon profesion. Po i bëre një lëm vlla. Mos e vrit më. Ti je vërtet vlla. I bëj. Shumë. E ke ndërprerë një xhini ka gjë. Unë lexoj me foli çikorova meriton fare. Nesër në parë shikem prajt. Është shumë e rëndësishme. Do lidhim atletë. Është shumë e rëndësishme. Ti mund të jesh. Edhe unë mund të jem, po dhe ti mund të jesh. Lali, kjo është nuk e di, nuk e kuptoj pse po bëjmë diskutime, rregullat janë të qarta se cili një nga një të shkojë atje. Po ja, një herë pra. Cigaret, darja punve, e kupton? Valla, ke kuptoni, Odrin, është e thjeshtë të zëmërojmë, ndarjen e punve të shtëpis një, për buxhetin dhe ndarjen e cigareve si pas gjykimit të ti të lirë, pik, nuk e lezoj më, vetëm gjënë, për aktivitetet argëtuese në shtëpi, tre, për menaxhimin e situatave problematike, nëse shikon që ka nevoj për ndërgjën, ndërhyrje 4. Për këtë do shkoj. Unë mendoj që është e unë mendoj që Julia është për të qenë. Duhet të duhet jetë duan pirë sa ishë bërë gjithë. Se të në alëm pa cikare, se fërë. Ska nevoj për cikare, mali mari po. Po futu ja, zëmë. Se zëmë. Po të e zëmë tjetër, ma. Është dhe tyre vahë. Po të e vahë. Po ja, i kanë. Jo, jo, tani do shkojmë. Më të drejt. Mbaroj punën. Po nuk është se nuk u mblodhën për këtë, kjo na erdhi surprizë, unë.